për të kaluar tani tek parashikimi i motit për ditën e sotme. Moti parashikohet kryesisht i kthjellët në orët e mesditës dhe të pasdites, nuk do të mungojnë vranësirat kalimtare, të cilat do të jenë më tepër të theksuara në zonat malore të vendit. Këto vranësira në këto zona do të shoqërohen po ashtu me rreshtje shiu afat shkurtra dhe intensitet të ulët. Shtatori do të jetë me vlera deri në 30 gradë Celsius, kjo sa i takon zonave malore, dhe 34 deri në 35 gradë Celsius në zonat e ulta dhe ato bregdetare. Shkurtimisht u njohet me parashikimin e motit për ditën e sotme, 2 shtator. Faleminderit. Oh, yeah. Tani pyetja e pamundur. Pyetje e pamundur në Wake Up. Rikthehemi edhe këtë sezon me pyetjen e pamundur. 1 në 3 gra pendohen që e bëjnë këtë gjë çdo ditë. 1 në 3 gra pendohen që e bëjnë këtë gjë çdo ditë? Ore për ditë, po. Po, unë këtë sezon e kam gojën e mbyllur. Prap. Fol një herë çdo thua. Se mos e gjej pra. Din çfarë. Më falni se hyt në një zonë. Jo se e përgjigjet çata. Pra 1 në 3 gra pendohen që e bëjnë këtë gjë çdo ditë. Pra e bëjnë çdo ditë, pastaj pendohen që e bëjnë. Pendohen, po. Se e bëra. Okej. Okay. Është për juve. Do flasësh apo? Thuaj numrin. Jo, thuaj numrin. 069442873. Bravo. Dhe këtë sezon fitoni një kupon nga Zgjidheni. Kemi shumë kupona, kemi shumë kupona. Ju do të shpjegoni këtë lumtur asaj njëherë, për shembull i shkëlqen pa fytyra shumë vërtet, edhe për ty. Shumë. Po ti e gjen sikmë kështu, se si e ke ti? E balancoj. Kjo ka bësh më vesh, ti e ke drejt. Unë kam më drejt. Po tani ne kemi ndryshe, sepse jemi në punë. Jemi tre arsye secila, një ti, sepse jeni kaq lumtur, një. Sepse unë dua wake up-in, edhe më pëlqen kjo energji që kemi ne të tre. Nuk e di ç'do bëja pa punë. Do e dua shumë punën. Është halle ekonomike, domethënë. Jo, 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 ç'do bëja pa punën? Punë më ditë për ditë. Po. E di. Nuk e di ç'do pa punën. Arsye numër 2. Doja t'i jepja kuptim zimit në orën 6 të mëngjesit. Kam gjithë muajin që zgjohem në 6 të mëngjesit në gusht, edhe thash, okay. Qëfyr, paktën kemi punën për të zgjuar. Mbaroj të zgjoj shqiptarët, të gjithë shqiptarinë. Ti mbaron. Mbaroj të zgjoj shqiptarët. Arsye tretë ime, por se të gjithë gushtin na çmendën. Toni. Po, pra, po, e vërtetë. Kafja është arsyeja jote e tretë. Që sot ma bëri Enxhi dhe më kishte marr malli të përdorur. Ja, bër unë dhe kam bërë me energji të mirë për sot. E dëgjova këtë se më pa pyetën se ma bëret gjatë, po ta bëra gjatë, thonë. Të gjatë ta shoqata që është më e shkurtër. Po. Kam bërë ala me kafje. Arsyeja numër 3 për ty. Arsyeja numër 3 për mua është që nuk e përjetoj në asnjë vend tjetër dhe në asnjë emision tjetër energjinë që përjetoj këtu. Çfarë kam thënë? E shikon që më doli lavi. E harroj dancing, a thua? Dancing dhe dancing e kemi në zemër. Si shto është, kush e ka thënë atë? Se që është një kryetari parlamentin duke të ka thënë që kaluar është e tashme është kaluar është. Jo, kjo është tani. Se me qëra fjale, urime dhe deputetve të Shqipërisë do lodhen në data sot një sesion i ri parlamentar. Po, kam patur dhe takim se rjo. Që që sa më mbarë që të punoni për gjithë halet e shqiptarve edhe juve. Tani si kaluan pushimet? Shumë mirë. Rëmi më shumë. Shumë mirë. Fantastike. Mua në fakt më janë dukur pushimet e gjata, me thënë të drejtën. Nuk gjata e di për ju. Dhe pak të trasha. Edhe çik të trasha, po. U trashëm i çik. Gjëre gjatë. Unë fluturova me avion për t'i hipur elefantit. Ky ishte qëllimi im. Ti hipe në avion për t'i hipur elefantit. Për elefant. Në anën tjetër të globit. Ishte në Tajland. Unë isha në Tajland, po. Isha në qytetin e Krabit, ndryshe njihet si qyteti i Gafores, është ngjitur me Phuketin. Është shumë larg, është një udhëtim shumë i gjatë në fakt. Transiti imi ishte Tiranë-Dubai, 5 orë fluturim dhe nga Dubai në Krabi pastaj ishte 7 orë të tjera. Habibi, welcome to Dubai. Zdole nga aeroporti. Jo, në fakt. Nuk po di të dozë shumë i madh vërtet. Gjë të ndaj autobusin ne, kemi zdeli aeroporti fare, domoshta. Për mua ishin pushimet më të bukura, mund të them. Kam udhëtuar në shumë vende, Azia nuk ka lidhje fare me Europën, për ata që i dashurojnë udhëtimet edhe kanë mundësi financiare, patjetër që duhet ta provojnë si eksperiencë. Kam ngrënë ushqime të çuditshme, nga mishi i pulës, i rosos deri tek ai krokodilit, nuk e di pse e bëj këtë në çdo vend ku shkoj. Dhe jam përballur me një kulturë shumë të bukur edhe shumë të mirë, si ajo aziatikëve që ishin njerëz të sjellshëm, shumë mirënjohës edhe të përshëndesin sa herë të shikonin me buzëqeshje çdo vend. Çfarë ishte përshëndetja? Mban mend tingullin? Është Tida. Tida. Okej, shumë. Tida. Shumë një gjë të rëndësishme. Ka pafund mënyra për të thënë çka kemi, po këtë di. Tida. Bukur. Ti Enzo.
Unë pushimet i kam bërë në Shqipëri më së shumti, në jug, me njerëz të mi. Me familjar, jo, zgjedhim vende të qeta, pa problem, që të na pushojnë veshët se na punojnë në tër vitin. Kështu që jo, më së shumti pushime shumë të qeta. Po, shiko, është mirë sepse në këtë periudhë të vitit, po themi të verës, na vijnë njerëz nga jashtë, se shumë njerëz i kemi në shtetet të tjera, kështu që marrim kohën, marrim kohën të mblidhemi, të bëjmë pushimet bashk, luajmë volejboll pas ditëve. Është moment kuriking tha njerëzit, është një moment shlirimi. Ja, jo shlirimi, jo për gjithë. Bëj shaka. Për disa po. Bëj shaka. Të bëj mall. Unë s'kam përcjell njerëj, kështu që thjesht. Disa i përcolla dje për shembull dhe mërzitem, se më ikin dhe më vin tani vitin tjetër. Pse sikni? Po kanë punën në ndihmë të bëjnë. Ato të shohin nga ekrani edhe mallën kështu me ty. Po, të paktën është vërtet. Ti Blendi si kalove? Un kalova për mrekulli. Kalova mirë, këtu e aty, ca plazh, ca shëtitje kështu. Kam përshtypjen që ti ke bërë një tur veriug. Shkodër, Shëngjin, Kuks, Sarand, për te kufirit andej në Greqi. Pasaj Korç, Dardh, Bobostil me radhë, edhe në Kosovë ishte Gjakov. Gjakov. Përshëndetje Gjakov, më qenë fjala. Shumë na kanë përshëndet nga Kosova, se ka. Faleminderit shumë. Shumë dike. Spatarasin t'ua them se unë shkova ditën që ne mbyllëm programin, të premten e fundit. Unë isha për Gjakov, edhe më kanë prit ata, përshëndet, po i kam harruar çam kanë. Ai sa bukur. Fjalë të mira. Po kuptohet që gjëra të mira, kuptohet nga fytyra jote, nga fjalët. Kush David? Më flasin e ku, po ka ardhë Davidi. Është këtu me ne. Po, është këtu me ne. Po. Po, okay, si gjithë një palë mbathi ati të shkreti. Gjithë më model në plan, këshu lakurish. Na pëlqen ashtu. Betohem të sezon. David, është tjetër? Gjeda. Unë kam e këtë. Davidi vesh gjeda. A dhe i paske bërë si në Tajlandi. I që ka gjithë këshu, gjithë shkurë. Unë nuk mendoj që ju e keni harruar rutinën tonë të ditës, se tani kemi një pyetje për të gjithë ju, dhe sigurisht nuk do na shpëtonte pa marrë vesh se si ishin pushimet tuaja verore. Kjo është pyetja ditës për sot, pra si ishin pushimet tuaja verore, ju na shkruan në 069-442-8873, mendova për pak që kisha harruar numrin. Po e mbaka më. 069-442-8873. 069-442-8873. Kam përshtymin dhe në gjumë të natës, do të themi këtë numrin. Bravo. Kam mendosur që të lexoj një koment pozitiv të parin. Se ka dhe kritika, kështu. Kritika për pushimet e tyre. Po lexoj të bukura, natën ti lexoj ato që s'mi lë mua ato. Artori ka shkruar, kalova shumë bukur. Un vi vit për vit. E para shoh prindrit, familjen. E dyta shoh bregdetin e Shqipërisë. Është vërtet që çmimet rriten çdo vit e kjo do na penalizoj shumë, por ja vlen ti kalojm pushimet aty, sigurisht vendyt. Gentiani thot pushimet për herë të bukura janë, prandaj mezi i presim. Ndërkohë Turi thot kaj shumë sa po na i përmendni këto pushime, rrezik vitin tjetër do bëhen me detyrim. Po po po. Hall paske. Po po po. Altini thot po flas për Ksamilin dhe Sarandën, janë ndërtuar me qindra hotele, por pushuesit kanë nevojë edhe për trotuare, rrugë, parkinge, ulje të çmimeve se vitin tjetër nuk ju vjen më njëri. Okej. Jetoni në fakt ka shkruar edhe diçka tjetër. Shkruan poshtë në fakt kështu si kartolinë dërmi 2024. Mëngjesi thot lufta për parking dhe shezlong. Sigurisht nëse e gjen me ndonjë çmim normal. Kafen e mëngjesit disi kamarier dhe ta nxjerrin pak prej hundësh. Muzika ti nxjerr pak. Ajo që ti the, muzika thotë ti nxjerr pak ato mend që kemi. Çmimet janë në hava, po gjithsesi. Mirë. Shikon, na tregoni çfarë të bukura, ose nesër do bëjmë program ca kështu pak më me dashuri, po me edhe me kritikat.